Së bashku do të nisim një cikël të ri emisionesh me temën udhëtime, arkeologji, histori, arkitekturë dhe religjion. Temat të karakterit urban dhe social për njerëzit e njohur, për vendet e kultit, për të shkuarën e vendit dhe historinë e tij. Për një qetësi gjatë udhëtimit në makina, në heshtjen e shtëpive tuaja, të ngacmoj kureshtjet, të zgjeroj dijen dhe të tregoj njerëzve që civilizimi dhe qytetërimi në vendin ton kanë qenë sa të vjetër, të lashtë dhe pjesë e një qytetërimi evropian. Përshëndetje të nderuar dëgjues të radios Ngjallja. Sot jemi me një studiues, historian arti, piktor, me Ajlino Palushin. Ajlino Palushi është shefi i departamentit pikturës në Liceun Artistik Jordan Misja dhe një nga pedagogët e historisë së artit në Akademinë e Arteve. Sot jemi ftuar sepse Ajlino ka bërë një studim shumë të mirë dhe të plotësuar që është në bibliotekat e Tiranës, po dhe në bibliotekën e Kishës Ortodokse për David Selenicën. Përshëndetje Alina. Përshëndetje. Faleminderit. Është një kënaqësi që ju kemi. Shpresojmë të kalojmë intervistë sa më të gjerë dhe të japim informacion lexuesit, po dhe dashamirësve të artit bizantin për David Selenicën tonë të madh, sepse Davidin e njohin më shumë në perëndim dhe në lindje si një nga piktorët pas bizantin. Por në Shqipëri është akoma çështje informacioni dhe çështje që nuk e din akoma që libri juaj domethënë ekziston nëpër libraritë e Tiranës. Po, është patjetër, është edhe çështje spektri, çështje fushë, më për të qenë të sinqert dhe të drejtë, kjo është një fushë rrahur pak. Këtu tek ne, pavarësisht se informacioni, produkti, material që ne kemi trashëguar është mjaft i madh. Trashëgojmë këtë nëpër një edhe një shtrirje brenda vendit ton, po dhe më gjerë, është një shtrirje e gjerë gjeografike, e shtrirë në kohë, e mbuluar me një punë edhe me një investim, pse jo të palodhur, gjë që tregon që komunitetet tona kanë qenë komunitete bashkëpunuese, kanë qenë komunitete që kanë dhënë kontribute të drejtë për drejta, kanë qenë të gatshme në materializimin dhe në formëzimin e trashëgimive, qoftë materiale, qoftë jo materiale, të cilat vinë brez pas brezi deri tek ne dhe mendoj që është një detyrë jona, brenda të cilës gjej veten dhe unë, thjesht kam bërë detyrën duke dhënë një informacion kuptohet jo të shteruar, po duke u munduar sa më të plot për një autor, të cilin do ta diskutojmë. ZMZ, sepse ka edhe një vend të caktuar në tërë këtë hapësirë. Ku të shkollë i përket David Selenica i madh, sepse për artin ton ikonografik ai njihet shumë, por ka një shkollë të caktuar dhe pse mbahet një nga piktorët më të mirë midis fundit të shekullit 17 dhe fillimit të shekullit 18 për artin pas Bizantin në Shqipëri? Po, tashi, përse i përket anës kohore, e fillimi i shekullit të 18 është një fillim në pikturën pas Bizantine, me një zhvillim, do me thënë, të hapur, ka disa mendime, ndërkohë që Panajoti Doksara jep një qasje drejt pikturës së perëndimit, ose duke u shkruan, madje edhe një ndëshkrim perizografias, pra mbi pikturën, mbi artin, një manual pikture të mbështetur kryesisht në traktatet e Leonardo da Vinci-t dhe të Paolo Veroneses, duke frymzuar piktorët e kohës dhe duke ju thënë që duke i drejtuar drejt një pikture për të më moderne, më të hapur, ndërkohë që në një grupim tjetër është për një qasje drejt periudhës më të lavdishme të pikturës bizantine, ku bëjnë pjesë Davidi Selenicës, Dionisi Furnës, Kozmaj nga Limno, e të tjerë, të cilët kontribojnë duke e drejtuar pikturën
asaj kohe, pra pikturën religjioze kishtare dhe në se mund të themi këshu, e drejt një lavdije të dytë që unë jam munduar duke përdorë një term të thënë dhe të stërthënë drejt një rilindje, duke marë elementet më të spikatur, më signifikativ dhe më të mirë të periudës bizantine, kryesisht periuda e pikturës, periuda e parë paleologe që njihet. Kur përdorim termin shkollë, gjithmonë është e rëndësishme që ta kuptojmë që me fjallën shkollë mund, si që na e shpjegon dhe Theofan Popa, mund kuptojmë një atelje pikture të drejtuar nga një mjeshtër i madh, i ndjekur nga disa nxënës, ku më të mirët, pastaj kuptohet, fillojnë dhe krijojnë ateljet e veta. Kjo në kuptimin në thonjza është një lloj shkolle me një trunk, kryesor dhe me disa degëzime të cilat ruajnë karakteristika të njëjta, si stilistike, ashtu edhe ikonografike në interpretim. Për mendimin, jo vetëm për mendimin tim, do me thonë, po tashmë është e thonë që, si që edhe e thashë që në fillim, Davidi Selenicës pozicionohet në grupimin, ose në shkollën, ose në rrymën e pikturës pas Bizantine të rilindjes paleologe, si që një e ndryshe. Është një shkollë, është një rrymë, është një lëvizje, cila shtjellon element stilistik të cilët edhe janë të formëzuar në një nga kapitujt e librit, që përmbledhin disa element, si që e thash, të periudës parë paleologe, të gjetura në rajonin ton, pra në Kryepiskopat në Ohrit dhe më gjërë, edhe në Athos, të cilat përfshin në vetë vetën, do me thënë, disa pjesë që ndoshta mund edhe t'i themi ZMZ tani ose më vonë, ku janë, do me thënë, trajtat robuste të figurave të njerëzit, ka disa lloj shprehe, ka një lloj ekspresiviteti, figura ecën drejt një sistemi linear më të gjallë, me forma të plota, me mjekra të plota, me mollëza të ngritura, me kaçurrela, me krela, të mbuluar me copa, lëvizje draperive, duke shkuar mbas lëvizjeve trupi jep dhe ajo e shumë fishon lëvizjen, dinamikën e skenës. Dhe shoqërohet pasaj edhe me kulturën piktorike, me ngjyrën, e cila edhe kjo është brenda këtyre profileve, domethënë të njohura të kësaj periudhe ose të kësaj lëvizje. Kuptoj. Holin, një nga veçoritë e David Selenicës që ka, domethënë, ka çuditur dhe studiuesit bizantin, jo vetëm të artit, por dhe të kulturës dhe të qytetërimit ortodoks, është se ka qenë shumë prodhimtar. Mendohet që ai mund të ketë 1000 dhe 2000 domethënë afreske, duke menduar dhe afresket murale, por dhe afresket në dru ose piktur që janë ikonat. Pse, domethënë, e bën të veçantë Davidi në këtë periudhë si përfaqësues i kësaj shkolle në një sasi kaq të madhe prodhimtarie? Duke ditur që ai pikturoi në malin e Athos, për në kishën e madhe të Lavros, dhe përveç kësaj në Kostur, në Selanik, në Ohër, po ashtu dhe në pjesën e jugore të kishave shqiptare. Po. Teknikisht, ajo që ka mbulon hapsiren kryesore të produktit në afresk që kemi nga Davidi, është kisha e Shënkollit. Kisha e Shënkollit në Voskopoj vjen si një rrjedhoj logjike, nëse do t'i futemi cirkuitit të krijimit që nga fillimi formëzimit të tij si mjeshtër, edhe më tutje pastaj drejt vazhdimit të veprimtarisë të tij, të harkut të gjithë kurbës, grafikut të tij të prodhimtar. Patjetër që është piku kryesor i cili përmban edhe korpusin kryesor të prodhimit në afresk. Kjo vjen për shkak të madhësisë, të përmasave të saj si kish, jo vetëm të saj, po të gjithë kishave që ndërtohen në këtë periudhë, Voskopoja në këtë periudhë, pra në këtë 50 vjeçar, njihet për një bum të jashtëzakonshëm të ndërtimit të kishave të mëdha, të cilat nuk në këtë periudhë nuk para i ndeshin edhe në rajon. Ai vjen fillimisht mbas një bashkëpunimi me mjeshtrin e tij hipotetik, pra un kam dhënë një arsyetim logjik, pasi është shumë e vështirë për këtë periudhë të japësh element të sakt. Pra ndryshe për shkak nga piktorët e Kretës që
çdo gjë, çdo produkt ose çdo porosi ata e shkruajnë në pikturën pas bizantine, edhe për shkak të traditës bizantine, janë shumë të rralla datimet mbi shkrimet ose shkrimet për këtë hapësirë dhe unë nga ana hipotetike e krahasoj duke i barazuar domethënë elementet stilistik e Fus Da Vinci si një produkt të ateljes Konstantini Romanakut dhe duke filluar nga produkti i tij më i hershëm që janë ikonat e 1711-s në Ohër në manastirin e Shën Naumit në ikonostas ai më tutje pastaj gjurmët e tij ndeshen në manastirin e Lavrës së Madhe në kishën e Shënmërisë së Kukuzelit, është një kishë interesante si për sa i përket historisë, ku ndeshen dy zëra, dy emra shumë të mëdhenj, si pra njëri për artin psaltik, tjetri për artin vizual, kam pasur fatin ta shoh, madje nëse duhet të gjykosh mbi afreskun e tij. Mënyra se si është ruajtur piktura e kishës Shënmërisë Kukuzelit është e mrekullueshme, është e paprekur, na vjen përmes shekuj, sikur është bërë ditë më parë. Dhe pastaj, si mbas të gjitha gjasave, mbasi ndjek një rrugtim shumë të vështirë, dihet që Afosi në atë periudhë ishte edhe qendra rrezatuese për gjithë besimin ortodoks, domethënë, shkon dhe kryen, domethënë, merë besimin e murgjive të manastirit Lavrës së Madhe, realizon atje dhe kthehet pastaj në thërritet nga kryepiskopi Iosaf në Voskopoj për të realizuar afresket e kishës Shënkollit që mban dhe korpusin kryesor. Pra nëse do të ndaheshe në pjesë, aty kemi afresk për 2, 3, 4 kishat të tjera. Pra ajo mban dhe pjesën më të madhe. Dhe është një valzim në thojza, e një artisti, është një pikë kërkuar, pjesa më e famshme, jo vetëm për natë periudhë, por edhe në ditën e sotme, është si pikturosh kishën katedrale, është ti bëhesh i pavdekshëm. Pra nënshkruan një herë për gjithmonë, për gjithë jetën të tejme dhe të përtejme emrin tënd. Më vjen keq, prandaj do bëra paralelizmin me Shënmërinë e Kukuzelit, që sot gjendja e freskave të kishës Shënkollit është e mirëruar. Pjesët të ra fresku rrezikojnë humbjen, ka filluar bymimi, nuk është vendor, kuptohet ata do një mbi, një forcë mbi njerëzore, domethënë për ta konsoliduar dhe më pas për ta pastruar, po ai është domethënë pjesa më e madhe që ne ruajmë. Për sa i përket ikonave, pastaj unë do të isha kufizuar nëse do të përdornja termin domethënë shumë. Piktura e kavaletit ose ikonat janë gëzojmë shumë pak nga ky autor. Gëzojmë shumë pak në një studim në një botim që u bë kohët e fundit, doli edhe një ikonë e tjera atribuar këtij mjeshtri studiuar nga profesor Jan Vitalioti, po janë shumë pak. Sidomos ato të gjetura, sepse nëse kanë qenë 14 ikona, për shembull në ikonostasin e kishës së Shën Naumit, sot janë vetëm 2, 12 janë vjedhur në vitet 1980. Këtu tek ne janë rreth 5-6 ikona, edhe në Bitola është një korpus në manastir, Maqedonia e Veriut është një korpus ikonash, domethënë, janë dhe 2 ikona të atribuara në Veria. Pra seti i pikturës kavaletit është një çik më i kufizuar për këtë autor, nuk e besoj, domethënë, që janë kaq pak, duhet patjetër të ketë diku, edhe unë si popa para vitesh, kur nuk kishte parë, pra i mbështetesh vetëm ke afresku i Voskopojës dhe thoshte është pa mundur për këtë autor, kemi vetëm kaq informacion. Dhe doli që vërtet kishim Kosturin, kishim Nea Panagjian, Selanik, kishim Malinathos, Kukuzelit, sa në thëmë unë, thëmë sot që me siguri ky autor duhet ketë edhe ikonat të tjera diku të pa studiuar, të pa zbuluar. Një nga veçantitë e Davidit është se në muralin e tij ne kemi edhe atë të farhelsit. Kjo është një nga parabolat e Zotit Krisht, domethënë që aty ku mbillni farë ju dhe do të korni. Këtë, domethënë, këtë piktore bën veçantë dhe detaj, domethënë dhe aspekti që ai afrohet njerëzve në mënyrë thjesht, siç janë parabolat e Biblës. Dhe në këtë pyetje, domethënë ose në nën pyetje është kjo lloj teknike ose afrimi të afreskut me publikun ose me pjesëmarrësin, me besimtarit në kishë, ne shohim më shumë në kishat e
Firenzës ose Venecias, dhe aje kishte këto florale të ngjyrave, o ngjyrat të çelura që i mund i gjente natyrë, ose dhe një ngjyrë blu pak e hapur në një kafe të ngrohtë. Këtë e bën të veçantë edhe teknika e tij, domethënë. Patjetër. Teknika, elementi teknik, stilistik e bën shumë të veçantë, element që i përmenda edhe në krye të herës. Përse përket që ti marrim më radh parabole. Nuk duket sigurisht një piktor që kur del në natyrë hyn në kishë dhe ndriçon ndriçon afreskun domosdoshmë. Është duket shikon nëse. Mbas un po e përjetoj në këtë mënyrë. Jo, kur përjetoni shumë drejt. E them bie rasti ose dua ta përmend sepse nga një herë jo keq interpretohet, po është fryma, këtu është fryma e piktura murale ka qenë media vizive e vetme e kohës. Pra, nëse kishte emision opinion që sot shijojnë njerëzit duke parë se si përplasen ata politikanët nga një moderator etj etj, e vetmja video, e vetmja media vizuale për kohën ishte i vetmi televizion, ishte afresku mural i realizuar në muret e shtëpisë së Zotit, domethënë shtëpia e përbashkët ku i mblidhte njerëzit për halle, për probleme, për tërmete, për thatësirë, për pandemi. Kuptoj. Dhe aty ishte kontakti i parë, i vetëm dhe i fundit për sa i përket, domethënë një anë vizuale ku sa më i mirë të qe piktori, aq më i fortë përthithesh edhe informacioni. Dhe kjo rriteshe në vlerë akoma më tepër nëse do të kishim dhe një medium të mirë dhe të zotë siç ishin edhe fetarët asaj kohe që ishin njerëz të kualifikuar. Prandaj, e patjetër, për këtë arsye Davidi Selenicës është një piktor i përmasave jashtëzakonisht të mëdha. Jo vetëm elementet e kësaj parabole ku ai sipërsa i përket rrëfenjës ose anës tregimtare, ajo duhet lexuar e tëra, është hedhësi i farës, në të djathtë kemi njerëzit të veshur me plaçka në ngjyra të çelura, të cilët drejtojnë pra marrin farën e Zotit, dëgjojnë dhe ata jetojnë, domethënë në mirëqenie të plotë. Në anën tjetër në cep kemi një person kruspull që fle, i veshur me një rrobë gri, është ai që nuk dëgjon, që nuk merr edhe që nuk jep dhe në fund fundit domethënë jeton shurr dhe në padije për gjithë jetën. Patjetër që në qendër për të bërë sa më e përthithshme është dhe një moment ai që ka, është e vërtet ajo që thoni ju, ka një kontakt vizual me besimtarin, ai është interpretuar edhe me një veshje, është bërë sa më natyral, është një njeri që ka dalë nga një parcelë aty në Voskopoj, sa ka dalë nga hedhja e farës dhe është përjetësuar për ta bërë sa më një kontakt sa më të qëndrueshëm, sa më jetësor. Dhe informacioni merret më një herë. Unë e them këtë, kam pas fatin më shumë të hy në karriesë në Protaton. Piktura atje është pavarësisht se ajo realizuar, domethënë fundi i shekullit 13 dhe sot tekse ditë ku shkon. Domethënë realizimi goditjeve të dritës me interpretimin e atyre strategëve luftëtarë të jep një impakt. Kam shkruar bile në libër, edhe kur ti tash, po dhe këtu, kur hyn, kur shefon Nufrin, apo Davidin e Selenicës, apo zografët, ka një impakt, ka një gjendje, tash sot, që janë kaq shumë media, po atëherë në atë kohë, domethënë, mendo çfarë goditje kishte. Ai ishte informacioni vetëm, domethënë. Kuptoj. Përveç kësaj, David Selenica, do më thënë, mbahet edhe në këtë që quhet arti bizantin, sa që i në studiusët rusë, ne nuk e kemi një piktor të tilë të shekullit 18. Pse dhe, do më thënë, arti bizantin, ortodoksë rusë të vlerëson ka i shumë. Kjo ka të bëjë sepse kjo është original në këtë trual që Bizanti ka qenë qik me i vjetër. Kjo është një... Kjo pyetje është dalë në kohët sot moderne. Kjo si fragment, për të qenë të saktë si studius, ta citu drejt, vjen nga një studius rus Lazarev. Po Lazarev. Që ka bërë një paktën atë botimin mbi pikturën bizantine. Gjatë një bisede me Theofan Popën, është impakt i parë, në pasi ai shef Davidin e Selenicës, dhe kuptohet, flasim për një autor që sheh. Unë mendoj të me thënë që një studius është shumë i mirë kur sheh. Pra kur shëtit, kur këmba e ti shkel në sasi elementin të cilin ai ka marrë përsi për ta shoh, ta ndërgjegjësoj dhe ta rrëfej, ta pasqyroj. Lazarevi
pa tjetër që kishte parë shumë, dhe sa do që ne ta ulim atë hiperbolën ose atë mënyrën e ti ndoshta për të përkëdhelur sedrën tona, pra sa do që ta ulim ai pa tjetër që kishte një vlerësim me atë thënje që ka thënë, kam pas një vlerësim të jashtëzakonshëm për këtë piktore dhe është një vlerësim i drejtë edhe për mua. Temperamentet të tillë, do të thënë, ndeshen rrallë në këtë lloj kulture. Davidin e vlerësojnë shumë edhe si themelues i shkollës Korçës, dhe ai pati ndikim te Konstantin Shpataraku dhe Konstantin Zografi. Kjo është merit e teknikës që ai solli nga Mali i Athos kthej, apo është dhe produkt sepse ishte domethënë formsuar në kishat e Voskopojës, ato të Ohrit, dhe këtë veti në Athos, në Athos që ka marrë. Dhe këtë veti të kësaj shkolle të madhe të pikturës pas bizantine ai e jep edhe atyre që quen ndjekësit e ti dhe pasusit e ti po në artin për ikonografik dhe... Po, për të filluar më mbarë dhe për të shkuar asaj që tha më parë, vetë Davidi ishte një autor që kishte parë, dhe me thënë, kishin e Krishtit në Verja, Perifleptën në Ohër, kishte parë Protatonin, kishte parë kishën e ku ka punuar në manastirin e Lavrës Madhe, ku ka punuar Franco Catalano dhe Theofanin e Kretës, pra kishte dhja e ti, ishte ushqyer me nocion, me domenin e gjërave, dhe ai nga ana organike, duke qenë dhe i ndjeshëm, ishte ushqyer dhe duke pas dhe aftësinë e interpretimit, është në këtë rang, kështu që mendoj, domethënë që edhe për sa i përket rrezatimit të tij, sidomos në periudhën 4 vjeçare të dekorimit me afresk dhe me ikona të kishës Shënkollit në Voskopoj, pa tjetër ka qenë i fort. Na mungon një lloj studimi, dhe vetëm për shumë përsa ko vlezit zografi ka disa shkrime, ka shkruetur dhe Koço Zheku, po ka dhe një doktoratur të realizuar mjaft mirë në Greqi, shumë Konstantin Shpataraku, nuk kemi, si që edhe pronufrin... Nuk informacionit. Edhe pronufrin jemi në Boshllëk, janë dhe disa piktorë të tjerë, vetë ndimësat e Davidit Konstantini dhe Kristo, të cilët janë akoma të pa iluminuar, të pa shikuar. Pati nga cmime, unë kam shkruar dhe në liber, ka element, do me thënë, të qëndësishëm, të cilët janë marë, por vjetë re që trendi, pra kërkesa, tregu, kërkonte një pikturë më dekorative, më të stilizuar, më me atë tipologjinë e eshkës që e quajmë ne. Dhe për shembull, pavarësisht se njëri nga piktorët, nga vëllezërit zografi, rrezaton që në kishën e Shën Thanasit disa elementë të marrë mot a mot nga ajo, prapë gjatë punës dhe gjatë interpretimit ose gjatë porosive të tyre në Malin Athos, ku ata kanë, krijon një pikturë më religjioze, janë më në rregull me kërkesa, do me thënë, fillojnë dhe, si mbas kërkesave të tyre, e shtrinë dhe pikturën, ngarkojnë me element dekorativ, floral, me ngjyrë, me stilistik, si që kërkojshë nga koha, po këshu dhe Shpataraku, ka dhe i disa element, po prapë dhe i është i tërhequr, fillon dhe kryon një stil të ti, dhe në stil i kohës, trend i kohës, rrezaton një kërkes tjetër. Kështu që edhe pjesa e rrezatimit të mënyrës, të konceptit apo të interpretimit të Davidit të Selenicës është i kufizuar, është i kufizuar. Ka dhe një debat tjetër, Anino, për atë që quhet origjina ose vendlindja e piktorit, sepse për piktorin është si puna e shkrimtarit, ku ka lindur dhe ku formësua. Dhe ky debat është bërë edhe nga i ndjeri profesor Mokom Zeqo, që merr pak me artin bizantin dhe me ikonografin, që origjina e Davidit është nga Selenica e Vlorës, apo është hedhur në një ide tjetër që ishte në informacionin e Wikipedias, se mos origjina e tij është dhe nga Selenica e Kolonjës. Dhe për këtë, domethënë, ka një informacion tjetër, domethënë që po, patjetër është thënë, domethënë, dhe në studimin tim, në fakt nuk është debat. Kjo ka hipotezat mbi origjinën e tij, ka fillesat ke studiuesi më i madh ne kemi Theofan Popa, i cili ka lënë shkrime, dërshkrime të tij të jashtëzakonshme me informacione. Në këtë rast, në këtë autor, midis shumë informacioneve të vlefshme dhe hipotezave, shumë të vlefshme, ai hedh dhe një mendim duke thash edhe në fillim duke mos parë
Pra ai thot që ky është një piktor kaq i madh, nuk ka mundësi që të ketë vetëm të produktut, duhet të jetë diku rrotull dhe pastaj me që piktori shprehet selenicasi, ai e le pra pjesën tjetër të pa informacion, po pa shprehet që ndoshta me që është selenica e kolonjës më afër, ndoshta është nga kjo selenicë. Hipotezë gjithmonë, por që në vitet 80, që kanë qenë vitet të një studimi të jashtëzakonshëm mbi piktorët pas Bizantin, ka pas një fluks, një mori shkrimesh, hipotezash, debatesh, ka një zhvillim Manoli Axhillaqi në klasifikimin e ti, duke parë, do më thënë, edhe mbi shkrimin e kishës Shëmjan Prodhomit në Apozari, duke parë dhe atë në shëmërinë e Kukuzelit që citohet në fakt, sot nuk ekziston, si mbi shkrim, citohet nga Murgu Porfirius Fenski, që në mesin e shekullit të 19, unë e kanë cituar dhe këtu, falëndimës 2000-ve të mi, që i kanë cituar brenda në libër, a i atje, në çuditërisht, në dy momente, shkruan shprehet Davidi nga Vlora. Dhe faktikisht, përsa i përket malit të Afës, a i njeshe si Davidi nga Vlora. Domethënë Porfirius Fenski na bën një përshkrim, duket që ka qenë një mbishkrim që ai e ka parë, i cili me shumë mundësi është prishur gjatë realizimit të rregullimit të derës hyrjes së kishës, ai e citon. Domethënë dhe një mbishkrim tjetër është në një kodik, është një material shumë i rëndësishëm, i cili mban firmën e Davidit të Selenicës sipërket 1711-s, ku ai përsëris sipas e një bisede që kemi pasur me Joakim Papangelos në kjo studios grek, që ai që në faqet e para diku djathtas lart shkruan me pen, me shkrim, me kaligrafi piktori, thot Papangelos, me shkrim të trashëzi Davidi nga Vlora. Domethënë ai atje personifikonte veten ndoshta edhe larg vendlindjes me këtë pjesë. Duke ardhur këtu, duke qenë pastaj si më i njohur, shkëput vetëm Selenicën dhe Manoli Axhillaqi, me cilin bashkohem dhe unë, e klasifikon si Davidi nga Selenica e Vlorës e Shqipërisë. Duhet këtë studime tjera, sepse shoh që studimi juaj është goxha i plot, por studime jo vetëm për Davidin, por dhe për piktorë të tjerë, domethënë, sepse këtu ka pasur një problem për qytetërim me emisione pafund. Kjo është problem. Thirrje, një thirrje, domethënë, jo lutje, po thirrje, domethënë. Reagim shumë i fort, pasi unë gjithmonë e them, është periudha bizantine, pas bizantine, është një nga periudhat më të fuqishme, ku ne përfaqësohemi denjësisht, kemi një kontribut jashtëzakonshëm vlerash, duhet pa tjetër një degë, studimi, një hapsirë, janë piktorë të tërë që presin të merë në konsideratë, dhe nuk dalin as studiosit, as koha, as ata shkojnë drejt zhdukjes, jo vetëm për faje të kushteve natyrore, për dhe të dorës njërzore, shkojnë drejt shkatrimit, këto duhet të digitalizohen, duhet klasifikohen, katalogohen, janë materialet mrekullueshme me cilat ne, është një kulturë e jona me cilën mund të krahasohemi, mund të përshtatemi, mund t'i tregojmë, mund balafaqohemi, në fundit edhe mund të fitojmë, domethënë janë shohin në përbotë në mënyrat e përfitimit nga turizmi kultural, i cili është shumë herë më potent dhe më frytëdhënës se sa ai i plazhit apo i domethënë turizmi i trashëgimisë kulturore është një turizëm i cili e kthen dhe rikthen atë turistin disa herë, edhe është duhet të thënë turizmi egzotik, se tash E kjo është aq e vërtet sa që miqtë e mi që janë guida turistike, kur vinë që shohin Shën Nikollën, duan të shikojnë dhe Shipskën që është rreth 3-4 kilometra më tej dhe afresket aty janë restauruar dhe bëhet fjalë për të moshuar francez, italian ose anglez të moshave 70-80 vjeç. Dhe informacioni ju jepet gabim sepse ai rojtari i kishës fillon dhe thotë që këtu ka ardhur ka pikturuar Onufri në një kohë që ajo është shekullit të 18 apo 19. Ka pak problem informacioni. Duhet pa tjetër, duhet një loj, duhet pa, dhe më dhe në të gjitha loj mënyrat. Duhet parë si shtetet tjera, si Hohri, Greqia. Kushtë të dojt të shohi nga ana intelektuale,
Rumania, Bullgaria i kanë dhe i pasqyroj me shumë, sepse ne kemi pasur një problem në kohën e periudhës komuniste. Këto u izoluan dhe u prishën na fresket në që u kthyen në magazina ushqimore dhe depo ushtarake. Problemi është që mbas 90-s na rezultojnë prishjet më të mëdha se para 90-s. Se shteti humbi territorin. U bën depo atje po. Nuk shkoj një ditë, domethënë të çmontonje afresmuse të kapuste ai me gjithë lagjen në kuptimin e figurshëm të fjalës. Shkatërrimi mbas viteve 90 është i pranuar ky nga të gjithë. Kuptoj. Studiozit është totalisht shumë i madh. Kan humb ikona, ikonostase, afreske, janë shembur kisha, domethënë është një gjëm. Gjëmë të madhe. Shpresoj që edhe shteti në bashkëpunimet e reja t'i dërzoj diçka dhe të kishës dhe kishat me kishën, po edhe me biznesmen, pra le të shikohet në çdo lloj drejtimi, daç fitimprurës, daç shpirtëror, religjioz, besimtar, daç shtetëror, institucional, daç kulturor, intelektual, por të jepet, të afrohen, komunikimet, të bashkohen të gjitha këto interesa dhe të konsolidohet një qëndrim i përbashkët. Kuptoj. Diçka tjetër për librin, kishte ndonjë lodhje gjatë periudhës që ju e keni paraqitur si doktoraturë? Libra të tillë, domethënë, duan, un nuk do ze emër, po falenderoj të gjithë ata të cilët. Ky është një libër me disa kontributorë. Pra ka personazhe dashamirës, miq të afërm, familjar që kanë kontribut në të gjithë aspektet, domethënë kanë dhënë dorë ku kanë mundur. Por nuk mund të bëhet kështu, studimet këtila, si që dhe e thamë, duan një shtab, duan një komision, duan një investim, një mbarvajtje, ti duhet t'jesh i qetë. Ti duhet vetëm të studiosh, të troshitësh mendimet, të ndërgjegjësohesh dhe pastaj të reflektosh duke interpretuar. Është burimi i informacionit që pra nuk duhet të shkosh në vendodhje ose të gjesh me link është pak e vështirë kur ato krijohen nga hiçi. Është për katalogime të kësaj natyre duhet një bashkërendim forcash, domethënë, për ta realizuar qetë, sakt dhe edhe bukur, domethënë. Shpresojnë që për dëgjuesit e Radio të Ngjalljes t'i afrojnë librit qoftë tek biblioteka e Kishës Ortodokse, qoftë tek Adrioni, është në qendër katalogu dhe të marrin këtë informacion, sepse është një nga punimet më të mira që është bërë për artin pas Bizantin, por dhe ikonografik të periudhës së ortodoksisë shqiptare, të shekullit të 500-s vonë. Unë ju falenderoj dhe ju për konsideratën edhe për mundësinë që më dhatë dhe shpresoj dhe unë që drejtohet vëmendja jo vetëm ke ky libër, por ke kushdo libër që jep informacione të kësaj natyre, ka një mistik, ka një gjuhë shenjash, ka një metafizik, është një kulturë në vete, domethënë, e cila duhet respektuar, duhet shijuar. Punime të tjera do kemi apo patjetër. Besoj në fushën e studiosi artit, në fushën e artikujve kemi vazhduar sapo mbylla një kongres për Shkollën Teologjike të Athinës për piktorët dardhar. Kemi një bashkëpunim që del tash në botim me profesor Jani Vitaliotin për pikturën në kishën e Tremishtit. Mendojmë një studim tjetër për pikturën në kishën e manastirit të Mingulit. Jemi në rrugë të mirë. Jemi në rrugë të mirë, mund të themi. Është kënaqësi që ju kishim Alina edhe për mua, shumë faleminderit. Radio Ngjallja, shpresojmë në takime të tjera dhe në studime sa më të shumta dhe me një ndriçim për këtë periudhë, por edhe për periudhat e më hershme. Ju falenderoj. Është kënaqësi. Së bashku do të nisim një cikël të ri emisionesh me temën udhëtime, arkeologji, histori, arkitekturë dhe religjion. Tema të karakterit urban dhe social për njerëzit e njohur, për vendet e kultit, për të shkuarën e vendit dhe historinë e tij. Për një qetësi gjatë udhëtimit në makina, në heshtjen e shtëpive tuaja, të ngacmoj kureshtjet
të zgjeroj dijen dhe të tregoj njerëzve që civilizimi dhe qytetrimi në vendin ton kanë qenë sa të vjetër, të lashtë dhe pjesë e një qytetrimi evropian.